Sot bëhen 69 vjet nga masakra më e madhe që u bë ndaj shqiptarëve. Viti 1945 do të kujtohet edhe për shumë vite të tjera, edhe pse institucionet duket sikur e kanë harruar këtë ngjarje. Ajo është masakra që u bë të rekrutuarve shqiptar nga Kosova në përfundimin e luftës së dytë botërore në Tivar. Numri të vrarëve në këtë masakër llogaritet nga 1700 deri në 4300 të tillë. Nazistët ishin në tërheqje nga territori i Jugosllavisë, frontet u krijuan në Srem të Vojvodinës dhe në atë të Adriatikut në veri perëndim të Jugosllavisë. Shqiptarët u rekrutuan për të dërguar në luftime në këto fronte, ndërsa brigadat serbe i forcuan pozitat e tyre në territorin e Kosovës. Gjithsej, 24523 shqiptarë nga Kosova dhe viset e tjera etnike u rekrutuan dhe u dërguan në luftime lërë Kosovës. Pikëmbledhje e këtyre ushtarëve u caktua Prizreni, ku të gjithë ushtarët shqiptarë u çarmatosën me arsyetimin se do të lodheshin nga rruga dhe se kur do të mbërrinin në front do të paisëshin me armë moderne angleze. Nga Prizreni, shqiptarët u nisën fillimisht për Maltëzi, të ndarë në tre grupe. Kur kolona mbërriti në Tivar, ndodhi një konflikt mes katër shqiptarëve dhe rojeve, të cilët shtinë dhe vranë dy shqiptarë. Ata që i kanë mbijetuar kësaj masakre, besojnë se numri të vdekurve apo të vrarëve gjatë rrugëtimit për në frontin Adriatikut janë gjithsej 4300 persona. Përveç partizanëve në brasin e shqiptarëve, kanë marrë pjesë edhe popullsia vendase malezeze, por edhe popullsia civile serbo-malezeze, të cilët kishin qenë të larguar nga Kosova pas luftës së prillit, por kishte edhe vendas, të cilët të rinjtë shqiptarë i fshihnin nëpër shtëpitë e tyre apo në stoqet e sanës. Jo më kotën dhe sot, pas 69 vitesh, Tivari konsiderohet varri më i madh masiv i shqiptarëve.